mirë mëgjes, jemi për sëri së bashku për të ndarë informacionet e këti mëgjesi. Si gjithmonë në filim, në përmjet titujve në faqet e para të gazetave të përdiqme që kanë mëritur në studion tonë këtë mëgjes, dhe më pas në përmjet zërit të qytetarve në telefonin tonë të përbashkët. Gazeta Panorama, si titujt, nga një të tori, pensione do të rriten 8.6%, indeksimi, masë e përfitimit, Qeveria ka gati masën e indeksimit të pensioneve për këtë vit, e cila nuk u realizua në prill si çdo herë tjetër, por në tetor. Kështu, nga data 1 e muajit të ardhshëm, pensionet do të pësojnë një rritje me 8.6%. Masën e indeksimit e njoftoi dje në Kuvend deputeti i Partisë Socialiste Erion Braçe. Bashkë me të premtoi edhe bonusin e përvitshëm në të njëjtën vlerë, prej 5000 lekësh debatet se kush do marrë drejtimin e grupit të partijës demokratike. Basha tërhejt deputetet edhe në hua në ndryshon për bërja. Delegimi Açkës në kryet të grupit demokrat përplas Bardhin dhe Nikolën në kuvend. Drogë me post, vajza trafikante, mega operacion antidrog nga jugu në veri, mbi 200 persona të arestuar, në aksion Renea, forësat e ndëryrës e shpejt dhe qindra forësat policie nga ajri dhe toka. Ministri Balla, filimi një rrugëtimi të ri në luftën kundër drogës. Një opinion nga Lutfi Dervishim bën titullin Një tamam apo 233 për reklam. Nga në verbë bëtyqi, opinioni portreti pa autorizuar për kandidatin e kuksit Emri vata. Ka Charles kupqan, një luftë e re eftot, me keqe se ajo që kujtojmë. Vizita, birë, tepër silësore, ambasadori Domenika në fabrikën e birës Korqa. Hetimet, digjet palatin në Tiran, veliaj, pran familjeve, krim të rria, autoportreti pashk për vathit, piktorit unik të vjeshtës. Një dosje s'jeltituj, si Tirana ka burgje që njerëzore, dëshmite të huajve që uri adhesua në vitin 1955, zbardhe dokumenti sigurimit, historite të huajve që u burgosën në Shqipërië, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, seansa në gjukata kundër krimit të organizuar, gjukata, përgjime dhe hetimet të liqme, beleri, procesi është politik. Në gjukatë kundër korupcioni dhe krimit të organizuar, u zhvillua një dje se anëse e parë gjyqësore në e fredi Belerit, kry të zgjedhur të himarës, i arestuar për krim zgjedhor dhe korupcion aktiv në blerjen e votave. Beleri dhe avokatët kërkojnë pablevshmëri në akteve, por pretendimet e tyre rëzojnë nga gjukata. Provat në 4 orë seansë. Aksioni, shpërndanin drogë pra shkollave, mbi 230 të arestuar. Një aksioni madhë antidrogë është zhvilluar dje në disa qytetet të vendit. Në pranga, kanë rënë mbi 230 persona. Drogat e lojeve të ndryshme, përfshidhe atës sintetike, shpërndaj e kryesisht pra shkollave të mesme reagon Ministri Balla do të kërkoj dy fishimin e dënimit për trafikandët që veprojnë në institucionet arsimore. Nga Leonard Vejizi, botojt e editoriali me titull Dy fytyrët e shqiptarve tanë trima. Takimi Kurti Fuqic, Kosovë Serbi nuk dhe kortsojen, akuzon krye ministrin Kurti. Politik, kreu i grupit parlamentar Basha vendos Ashkën, Bardhi, Sulmondi, Ndita, Nikolon. Në bronsit Gazetas Fjallas, sot është suplementi trend. A egzistojnë rastusit dhe a nënkuptojnë diçka ato, ja që farë duhet të dini. Komunikimi, buzqeshja, gjeshti që përsjel një mi mesaje, janë tituj në faqen e parë të Gazetas Fjallas. Gazeta Telegraf, jetë 370 skandalet dhe 2.000 ankesat që nëzirë zbuluar ku e kadastrës. Raporti i fundit i Kontrollit të lartë të shtetit nëzirë aktivitetin e agjensisë të kadastrës, zbulon 370 skandalet. Vetëm në një vit janë dorzuar dhe 2.000 ankesat të qytetarve që nëzirë zbuluar abuzimin me selektivitet në procesin e legalizimit. 869 prej tyre janë ankesa mbi proceset e regjistrimit të pronës. Me 1000 janë ankesat mbi proceset e regjistrimit të pronës. 30% ankohen për mosveprimin e drejtorisë vendore në shqyrtimin e akteve të aplikuara që sjell zvarritje të qytetarëve. Ja skandali me vendimin e Këshillit Ministrave për shpronësimet dhe mospajisjet me certifikata pronësie. Kryebashkiaku Veliaj, rritja e kërkesës për regjistrime në kopshte kompliment për punën tonë me hapje në një tjetër kopë të ri në Tiran. Dosjet e takimeve sekrete, me Gonigal rezikon dekada në burg, po shkon drejt pranimi të fajit, ja si do të rëndit të Tirana zyrtare nga gjykimi në Washington. Masakre gjakpirzve të kredive, skemat e mikrokredive i marin të mëshuarës shtëpin për borgjin e një televizori, qytetarit i blokojnë logaritë, banka shqiptare, hesht. Poezie pa publikuar, Shqipria e madhe, zbardhet ekskluzivisht një nga krijimet më të veçanta të autorit të himnit të flamurit kuqezi Azdreni për Shqiptarët, kushtuar Kosovës dhe Qamëris, bëtuar në gazetën Tomori më 28 nëndor, ditën e pavarësisë së Shqipërisë. Nga vëngjur Saro, bëtojt opinioni me titull, pse Ministria nuk e përfili librin Shqipria në dy kohë ka sa zanguri, grabitja ujë të kuqit prej të fortëve të shtetit. Aktualitet, raporti antimafjes italiane, krimi shqiptar për pastron parat, shteti legalizon ekonomin informale të drogës. Përgjimet, si mashtroj këshiltari orta gjashkës mira qytetare europian. Opozita, i lirë i mori 76 milion euro për kompanin e vetë nga fondet e Komisionit Europian. Sociale, inxinjeri suftushe, ja e vërteta e sëqufurit të naftës dhe fondit sovran. Agim Bloshmi, banorët e fshatit babje në protest, shkolla e nde pa uj. Auron tare, dhia bregretare për me eskavator, turizmi në kaos. Speciale dhe mjekësi, në Sip Kachi, masakra e manastirit një historie dhimshme, kërëngritja në jug dhe si u kundrëvun proda, gjoleka dhe picari mjekësi, simptomat e tiroideve dhe shmangja, jam mjekimi për prostatën. Në brënsit gazetës Telegraf, sot është suplementi pena shqiptare. Ka kësë suplement dhe shohen në autorët dhe kryimet dritëro a goli, mali për herojnë, Natasha Lako, Trem dhe Trondit, Martin Leka, Letër Teodor Kekos, Azdreni, Shqipria e Madhe, Zia Qela, Dorheqa, Albert Gjoli, Dashuria nuk ka komësi, Shpendi Topolaj, kur detyrohesh të gënjesh. Agim Xhafka në Valbon, Irma Kurti e hidh e hidhur kjo kafe Ilmi Qazimi stasusin nipi të pelës veterane Vojsa Vanello në qellin gjithë shkëlqim sipas se simboli për jetëshmi natyrës Mimoza Çobo më lindi zana më e bukur e Iliris Eva Gjoni dashuria e Hoxhës poezi nga Lasgush Paradesi dhe një numër i madh autorësh botohen në brëndësi të gazetës Telegraf. emrat dhe tyre shpalosen që në faqin e partë të kësaj gazete. Gazeta Dita, qëfar të ndodhë me pensionet nga një të Indeksimi është logaritur në përqindje dhe pritë të mbuloj vetëm shtrejntimin nga inflacioni. Ja sa do tjetë rritja dhe kush përfiton. Nga Viktor Malej botohet shkrimi mashtrimi antikomunist. Përvjetori hajtarit, a i postribës, dhe falsifikimet e matrapazve politik që betohen për ideale, por kanë 30 vjetë që ndjekin gjepin dhe privilegjet. Shpëtimi që vjen nga mashtrimi është i rejshëm dhe i përkoshëm, ndëshkimi historik dhe moral që pason mashtrimin, sa po bje perdja, mbetet i përjetëshëm. Mjaftë për qatë popullin shqiptarë. Nga fatos tarifa, bëto shkrimi një gjarja e rëndë, pse sot jemi të gjithë të pastre zjarit dje në Tiran dhe një apel. C -c Censusi, pse duhet të refuzoni ose gjenjeni, regullat dhe hapat, pse nuk duhet të refuzoni dhe gjenjeni, regullat dhe hapat. Dëmtimi mëlqis, shfar duhet të dim për trajtimin e hepatitit. Nga bedri islami, vjen shkrimi nuk ka kompromis, bisedimet në Bruxelles, pse këtë të ejnëte isha me Albin Kurtin, janë tituit në faqen e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Fatos Klosi dhe Frok Frogqupi zbardhin të pshetat e kaosit të vitit 1998. Fatos Nano ishte në DNI prej kohësh, kishte planifikuar të aratisej më 13 shtator në Itali. Ja telefonata nga shtetet e bashkuat Amerikës që të rënditi Sali Berishën, si e shmangë në surmin me tank drejt ambasadës Amerikane. Ja si Berisha i shpëtoj arestimit, shpërizoj vrasjen e hajdarit për gru shteti dhe refozoj të dëshmonte zbardhen detajet nga raporti i Departamentit të Amerikan të Shtetit për ngjarjen e 14 shtatorit në 1998. 25 vjet nga grushti i shtetit i 14 shtatorit 1998, Petro Koçi dhe Idaet Beqiri rrëfejnë të pathënat. Sulmi ishte përgatitur prej kohësh nga Berisha, ja si përdori Ajdarin si kok turku për të vënë flakën në Shqipërisë. Shteti në shërbim të Samir Manes, Ja si qeveria ndryshe hartën teritoriale të kamzës që oligarku të shmangte miliona euro taksa. Edirama në flakët e ferit, me Gonigal rezikon dheri në 20 vite e burg, pritet të kthejet në i penduar i drejtsis për të zbardhur aferat me kryeministri shqiptar që të zbuz dënimin në gjyqin e Washingtonit. Arben Ameta i drejta zilit politik, i si i ramës bërthen me fakte korupcionin e qeverisë, zbardhen pra paskenat e bujshme. Lurzim bashën zirë përfundimisht jashlloj e këllyshin e zamo oligarkut, flutur aqka merë drejtimin e grupit, spastrohet partiet demokratike nga qeta anti-amerikane. Bi 650.000 pensionistë pritit përfitojnë në rritje të pensioneve nga një tëtori, tjetër bonus në dhjetor, zbardhet plani i qeveris. Vionë fortuna në diplomacinë shqiptare, begaj degreton lirimin e tëtë ambasadorve, dhe e mëron shtatë të tjerë. Rama shpërblen së vëndës drejtorin e shërbimit informativ shtetëror si kryet diplomat në Sloveni. Së vëndës presidenti e Bulgaris, Iliana Totova, intervjist për gazetarin e njohur Ded Kola. Shqipëria ka një politikë konsistente për për garantimin e plotë të drejtave të pakicave kombëtare. Pa Ballkanin Perëndimor, Bashkimi Evropian nuk mund të jetë një lider ndërkombëtar në rubrikën Komenda Analiz, nga Besi Bekteshi vjen shkrimi si fillim ligjin e luftës, pastaj kontributet, jasht fundet në politik, pastaj prallat greke me veto integruese. Nga Gjon Neçaj, të gjithë jemi përgjegjës për Shqipërinë tonë. Nga Elton Demollari, faktori shqiptar në Ballkan. Rajon dhe bot, ja që ndodhi në takimi në Bruxelles, Albin Kurti kërkoj nga Serbia njojën e Kosovës, Vucic nuk pranoj dhe luajti me kartën e asosacionit. Bashkimi Europian fajson të dyja palët. Storm Shadow, arma britanike që është këthyrë në makthin e Vladimir Putinit në krimen e pushtuar. Inteligenca Ukrajina se tregon dëmet e jashtëzakonshme që po pëson mbrojtja ruse. Piloti rusë hapi zjarë dhe avionit britanik. Shbulot për e rëtë par incidenti bujshë majror në detin e zi ja si bota ju jo afrua më shumë se kur luftës të tretë botërore. Tanket dhe ushtarët do të harohen. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bëjnë revolucion. Planifikojnë të mposhtin Kinën me një tufë dronësh dhe inteligjencën artificiale. Ja pse luftrat në të ardhmen do të jenë krejtësisht ndryshe. Jan tituj në faqen e parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare, mashtrimi 2.2 miliard euro pranga në Dubai, ish këshiltari të Gjashkës. Agencia Birn, skema Call Center, mashtroj rrëth 220.000 qytetar e Europian. Amant Josifi, u ka për logaritë të drejtsis spanyole, ishte pjesë e organizatës kriminale Milton Group. Josifi ka qenë partner biznesi me Olsi Ramën. Bajram Begaj, më shumë siguri publike, aksion antidrog me 233 arestuar brenda natës. Bala, lufta kundër krimit për ngrijet në nivel tjetër. Komisioni Evropian përshëndet shëndet mega operacionin antidrog, lufta kundër krimit për parësi për bashkimin e Europian. Gjykata e posaqme e kalon qështjen për gjykim, beleri në seans, procesi politik, vëngjel dule, lërën i të ushtroj dëtyrën. Basha mandaton ashkër në kryet të grupit të partijës demokratike. Bardhi shërë me Nikollën. nuk e kemi ndryshuar. Berisha ironizon Spiropalin, zilia falike kalon të vajzat. Nga baton a gjiu, bëtë të i ditës me titull Paranojët e një dështaku dhe përkujtimi turpshëm i Salvator Alendes. Ka lutfit Dervishi. një tamam apo 233 për reklamë. Pletë inginjeri, Palati 14 shte ish parku autobuzëve përshqit nga flakë të mdha, izolohen pas 3 orës. Konkluzioni, antimafja qënë raporti në Senatin Italian, krimi shqiptar për po pastron parat në Shqipri. Një dosje përgatitur nga Fatos Velius, jeltituj të zëqien nuri, kriminellët e zervës më futë në varë të gjallë me vajzën 2 vjeqe dokumentet ishte përndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve janë tituj në faqen e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Partizani Trem Vlasnin, Zekic, na duhet bomber, të kuj të resistojnë për 83 minuta me 10 lojtar dhe shpërdorojnë shumë në shkoder. Barazim me portjerët heronjë, me meli, umbrojton me 8 lojtarë. Tirana i merë kreun së Hasani, të reguam forësën, pikantet. Ka i mbetet në këm pas golit, por tjeri në shajnë nga Lazio. Ndeshjet e javës të tretë, të mërkurën Egnati Arzeni 4 3, Dinamo Kuksi 2 1, Tejnë të ejnëtën Tirana së 3 1, Vlasnia Partizani 0 0, sot në orën në 16, luet Laci Teuta transferimet, shitjet më të goditura, Ramadani në list me mesin dhe policicin. Ishtë zëvëndës ministri, bastet, shyti, ja që nuk shkon me ligjin, me sfushori, zenulaj, me inspiron modric, e është top, përmysje tigra, shelbasanin dhe stadiumin, penalti në minutën e fundit, verde blut marin një fitore dramatike ndaj vorës, Kategoria par, e parë, hiqet imuniteti të flamurtari, rrezikojnë gjoba. Flet presidenti, nisin kampionatet, pllumbi, volejbolli do të jap spektakël. Pesë suksese radhazi, Xhelati Lautaro, Inter i synon rekordin në derbi. Portugezi Leao gati të thyej mallkimin. Milan shënoi unë. Juventus banuçi flet troç. Allegri më dëboi për herë të dytë. Barcelona, Habit Lewandowski, erdha si kanibal, jam këthyër normal. Real Madrid, anatomia i një yli, Bellingham i mahnit të gjithë, janë tituit në faqen e partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lëzua këshu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mëritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni në fëtoj në numrin ton të telefonit 052 0 50 22 00 për të sjetë këtu gjithë shka që gjukojmë të rëndësishme në këtë vështrimin qytetar. Pa më parë, dëftoja regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëtemi pastaj së rishë së bashku në studio.